kryesore që ju jeni bo pjesë politikës edhe ndoshta a i keni arrit qëllimet e juja sa i përket ëndrrës që i ke pas për të bërë pjesë e skenës politike? Tani kjo është një histori në vete. Në kohën e luftës, unë kam qenë studente në Prishtinë dhe në momentin kur kam fillu bombardimet, unë kam qenë në Prishtinë, të një familje shumë ndërume dhe respektu me familja Bojniku, kam qenë në atë familje duke banu, me qëra si studente, dhe në një moment familja ime dëbohën nga shtëpia dhe me gjithë fatin e aty në njerëzve të asajane detyruen të marrin malet dhe përmes malve dhe rrugve të komësore, do më thonë, kanë kalu në Shqipëri. Dhe unë aty e shkëpus kontaktin me familjen time dhe bashkë me këtë familjen që kam jetu në Prishtinë, neve na dëbojmë për i Prishtinës, kalojmë për mes trenit, Blaca e famshme, kam kalu aty një javë në Blac, pas taj kam kalu një javë në Stankovec, dhe pas një javë, si kur gjithë shqiptarë që patën fatin me deportu në për shtetet tjera deri në përfundim të luftës, unë kam pas fatin me shku në Gjermani. Asniherë nuk e kam pa vetën në politikë maherët, mirë po gjithmonë kam ndru dhe jam përpjek që të kthehem dhe të ndihmoj diçka vendin tim. Kur jam këthy pas, dhe më thonë, menjerë pas luftës jam këthy nga Gjermania vullnetarisht, edhepse nuk e kisha askan në Kosovë, tani ma kish vdekë dhe baba, shpia ishte e djegur, unë jam këthy vullnetarisht në Kosovë, e vetëmja pri familjes, dhe kam fillu punën ti me vullnetare në organizatën e Rinis Demokratike, konkretisht tani këtu ku jam Partinë Demokratike. Kur jam kysh në Rini Demokratike, ideja ime ka qenë, që ti përkra këta djemë dhe vajza të cilët kishin përfundu luftën dhe tani kishin mision shtendërtimin. Dhe kur kam hy në organizatën e Rinis Demokratike, as nuk e kam pas në mendje që unë i ditë do të banë deputete, sepse kam mendu që mendimin time, ata djemë dhe ato vajza do një ditë do të vinë në kryeshtetit dhe thjesht do të punojnë drejt dhe mirë për Kosovën. Fati e ka dashë që unë 8 vjetë kam punu vullnetarisht për Rinin Demokratike dhe për Partinë Demokratike. Jam gjindë në mesin e shumë kolegve e kolegeve të respektushëm e të ndershëm dhe duke u bazu në punën time, në aktivitetin tim, në përgjithsin time, atëherë unë jam mirë njohës ndaj Partisë Demokratike të Kosovës që ka pa vlerat e mija dhe ma ka dhonë mundësin që unë t'jem pjesë e listave zgjedhore mbrenda për mbrenda Partisë Demokratike. Do thot pas 10 viteve të inkuadrimit, unë kandidohem për hertë parë në Asamblej Komunale në Skënderaj, ku marë besimin superior, kësha me thonë, të qytetarëve të Skënderaj, sepse sistemi votus në nivel komunash është shumë ma i vështirë se në nivelin qëndror, sepse duhet votosh vetëm për një person, ndërsa në nivel qëndror ki drejt të zgjedhësh 5 persona që ti me ndonë që duhet me të përfaqësu në kuvend, dhe për mu ka qenë satisfakcion kur unë kam dalë në mesin e 3 deputetve ma të votum në Asamblej Komunale atëherë. Dhe prej aty, pastaj ka marë bazën deleguse, për qenë në listë kandiduse për deputete, kështu me ratë tani që 5 mandate jam deputete dhe si deputete kam ushtruar edhe punën në Komisionet për Siguri, konkretisht në Komision për punë të mbrenshme dhe mbikëqyrjet forcave sigurisë Kosovës dhe AKI-së. Kam qenë nënkryetare AKI-së një mandat dhe tani jam nënkryetare Komisionit për mbikëqyrjen AKI-së dhe tani jam kryetare Komisionit për mbikëqyrjen AKI-së. Po puna ime në parti, dhe më thonë, her pas here ka qenë prezente dhe mundohem që kohën e lirë kërë kam që nuk kam shumë angazhime obligime, prapë të kthejmë partidhe të kontriboj aty ku edhe kam marrë hapat e parë. Thashe dhe njëherë nuk e kam pas ndër tjemë politikane, por ndoshta zhvillimet që ka ndohë në vend edhe ma ka një punu pak që t'jem këtu kë jam sot. A është këmë përmbush një farë forme misione fillestar? Unë mendoj